Një dikë shpërtheu në qytetin malor rus të Orskut këtë të shtun dhe ekipet e shpëtimit kanë nisur evakuimin e menjëhershëm të mira banorve, pasi diga rrezikon të shembet plotësisht. Ata përdorën gomone për të larguar banorët drejt vendeve të sigurta për shkak se vërshime nga lumi Ural u rritën në rajonin e Orenburgut përfshirë qytetin Orsk. Agjencia ruse e lajmeve TASS raportoi se diga ishte shkatruar plotësisht, megjithatë zyrtarët lokale mohuan këtë më vonë. Orski është qyteti i dytë më i madh në rajonin Orenburgut me 189.000 banor. Zyra e prokurorit rajonal tha se ka nisur një hetim penal ndaj thyerjes së digës, duke thënë se mirëmbajtja e dobët mund të ketë qenë shkaktari. Në javët e fundit njësor komunitetesh në pjesat jugore të rajoneve siberiane dhe bjeshkëve Ural të Rusisë janë goditur nga vërshimet, kryesisht për shkak të shkrirjes së borës pranverore dhe temperaturave të larta jo sezonale. Disa pjesë të Kazakistanit që shtrihen në kufi me Orenburgun janë përballur me vërshime katastrofike gjithashtu. Mbi 16.000 njerëz janë evakuar nga komunitete të ndryshme në pjesët veriore të vendit. Presidenti i Kazakistanit Kasim Tokayev ka thënë se këto vërshime janë fatkeqësia më e rëndë natyrore që ka goditur vendin e tij në 80 vitet e fundit.